shqyr zotit, jeni mirë nuk ka dalë njerëz. Skeni se tjerët i çun me autokolona në varr. E dyta, O zotë kryeministër, thashë edhe herë, jemi të nderuar shumë që të shohim këtu. Bim pallatet në Japoni, në Amerikë, tregoti mua. Ti e vet me sy tuaj se çka katastrofë është këtu. Le të flasim njerëzit. Jo, çdo gjë e duroj, më thuaj mu çat dush po provokime këtu s'pranë. Më falë, pëlqeu ajo për bleu? Ndemë nuk kanë si. Tu të shame provokime unë s'pranoj. Pik. Ato ju kanë mësu nga televizori juve, mos i sillni këtu, shkoni në televizor. Jo, jo, po. Delë në një. Ne kena. Delë në një drysh. Jemi ke hadhe tona. Kena çatu vetëm marrë një nga gjithë.